Deci nu am acces la multe resurse investimente cum ea. Ja po ftonin familja rrejt jetë gjithë, të ndërës. On besoj që sot jo shoh e di që unë ka pak sot po bëjmë shpërndarjen e 150 koshereve për 30 bletar të komunës Vitis. Është një projekt i drejtorisë bursisë për prallë nga kryetari komunës i cili në vazhdimësi është i përkushtuar që fermerët e komunës Vitis ti përkra me subvencione nga kjo drejtori. Unë po shpresoj shumë që edhe në të ardhmen dhe natyrisht edhe veç për procedurat e tenderimit kanë përfundu për edhe për projektet e tjera dhe në vazhdimësi do të shohim projektet e tjera. Drejtorinë e bujqësisë në krye me drejtoren, një staf shkëlqyshëm profesional që ka kjo drejtori dhe ti përgëzoj për punën e mirë vërtet edhe në shpërndarjen e subvencioneve për fermerët e Vitis, në përgjithësi jo vetëm për bletorët, edhe për blekturët, për blekturinë e emë, për premtarinë e emë, premtarinë përgjithësi dhe ato drurore, por edhe agrotekniken, mekanizmin edhe sektorin e laboratorisë për agrikulturën veçanti, për shkak se edhe shumë serra dhe edhe aspektet e tjera Polina i Luni e ndimat e tjera po ipën, po gjithë sektor të dhe në sektor bujësua në Vitinjë, po shkak se Vitinja e ko një real shkëllqyshëm, e ko një përvoj edhe një tradit fermere të jashtë zakonshme, një bonitet që se ko askush në Kosovë mund themi me hidroekonomi të bashme, po edhe një ekspozicion që vërtet e rafshinur, kodinur e maluar që mundësën punimin e gjithë sektorve, po ndaj në këtë kuptim, sot për përkromi bletort, por ato e përgëzuva drejtërinë që ka me ndu vërtet këtë kategori vërtet me përkrohë se kanë nevoj, edhe unë i përgëzaj bletorët e Vitinjës që për zhvillojnë këtë sektor, për shkak se kemi një areal që këllqyshëm, këtë ekspozicion që e përmena, që ne i ka folë zyëti, dhëtë me shfrizu maksimalisht në këtë kuptim për reprodukim, edhe për gjenerën punësimit, edhe të hyrave, në këtë kuptim zhvillimin ekonomisë vogël, ekonomisë familjore që quhet, si që themi ne në zhargonin agronomik. I falenderojmë për komunës për këtë farë donacion, këtë farë të mirë, shtu... Po, jo, përsa mirë, që sa ko mirë në vetari? Mirë, në shumë kohë, adimi, por nuk kom pas një numër të masë, të vogël familjarë, shtu, e kam edu si bletari, jo minutën për të që një kam, këtë falim dhejës. Jëmë fitu si këtaj grande, falim dhejët. Po, me besa që kamë në ndimu bukër shumë, me që dhe subvencione që i këna përfitu. Po mirë, unë i kom 4 copa, kështu bletarë, bletë edhe 4 koshere, edhe me ndaj që edhe që to bëhën mirë. Juve, e kaqë. Sa kam ju ndimu tash kjo koshera? Po, në ndimon, bastë qysh në merë vejra edhe në ndimojnë për mjaltë. Sa po mirë me bretarë? Po, mirë me shumë kohë, po tash unë frik i kam, po ja kam marrë dorën edhe kaloj mirë.